çfarë do të bëje për para dhe famë? Do të ishe në gjendje të provoje gjithçka? Edhe nëse do të thonin të rrihe mbyllur për një vit e gjysmë, brenda një apartamenti fillikat i vetëm, pa televizor, pa rroba dhe pa ushqim? Gjithashtu, mënyra e vetmet për të fituar gjëra për të mbijetuar, do të ishte shpresa tek lojrat e ndryshme të fatit. A ja vlen e gjitha kjo? Kjo është historia e Nasubit, i cili mori pjesë në një emision televiziv më torturuesi që ka ekzistuar ndonjëherë. Emisioni quhej Sasunu del Pasono. Japonia zë vendin e parë në botë për sa i përket lojrave dhe shfaqjeve televizive. Emisione si Kështilla Takeshi dhe Zagaman mblodhen më shumë shikues jashtë vendit sesa brenda tij. Për shkak të rrisisë së tyre, shfaqjet e sfidave fizike janë shpike japoneze dhe çdo përpjekje amerikane në këtë zhanër është ndikuar drejt për drejt nga Japonia. Megjithatë, suksesi i këtyre shfaqjeve i ka dhënë Japonisë një reputacion të keq për mizorinë e saj televizive. Në një episod të The Simpsons, Homeri dhe familia ti shkojnë në një shfaqje televizive japoneze për të fituar bileta avioni për në Amerikë. Më pas ata i nështrohen torturave në kamera dhe përfundimisht arrin të marrin biletat nga një vulkan. ABC krijoi një reality show të quajtur I mbijetova një loje në një shfaqje televizive japoneze, e cila i vendos garuesit në një lojë fizike sfiduese të rreme brenda një tjetër reality show. Japonia ka patur një reputacion për sfidat ekstreme fizike dhe nga viti 1998 deri në vitin 2002, një shfaqje e quajtur Sasunu del Pasonen e mori këtë rol dhe u përpoq ta çonte atë disa hapa më larg. Në këtë shfaqje publiku mund të shikonte dy burra që përpiqeshin të arratiseshin nga një ishull izoluar me një nga ato varkat plastike si mjelma. Publiku do të shikonte gjithashtu një komedian kinez duke udhëtuar me autostop nga Afrika e Jugut deri në Norvegji. Dhe më e famshmja nga të gjitha, spektatorët mund të ndiqnin emisionin Price Contest Live me një burr të quajtur Nasubi. Dhe kjo është tema në të cilën do të fokusohemi sot. Price Contest Live, ose si duam ta quajmë, loja shpirtërore torturuese, përfshiu një listë të madhe humoristësh amator që kërkonin një mënyrë për të hyrë në televizionin kombëtar dhe në vend të një audicioni normal, u kërkoi atyre të hidhin një short. Një komedian amator i lindur në Fukushima dhe i quajtur Nasubi, fitoi lotarinë dhe u dërgua menjëherë në një makinë dhe i lidhën sytë. Në këtë pikë duhet të sqarojmë se Nasubi në shqip do të thotë patëllxhan dhe është një pseudonim që mori për shkak të formës së çuditshme të kokës së tij. Fatkeqësisht nuk është patëllxhani vetëm që do të shikonim në këtë show. Kur hoqi shamin nga sytë, ai u gjet në një dhomë të vogël. Pas kamerës, producenti i emisionit i tha të ishte të gjitha rrobat dhe t'ia dorëzonte stafit. Vetëm atëherë, pasi mbeti i bllokuar dhe lakurigj, ata i tha Nasubit se cilat ishin rregullat e lojës dhe se çfarë duhet të bënte. A mund të jetojë një njerëz vetëm duke fituar lojrat e fatit? Ai qeshi dhe dera u mbyll. Se çfarë ishte saktësisht kjo që i tha, do t'ju shpjegojmë pas pak. Së pari do t'ju bëjmë të ditur një inventar të plotë të banesës së Nasubit në fillim të shfaqjes. Kishte një dush, një radio, një telefon, një sobë me gaz, një lavaman, një raft të madh me revista, një pirg gjigant me lojra fati ose lotari, një tavolinë të vogël dhe vetëm një astëk. Muret e apartamentit ishin të lidhura me kamera dhe një mikrofon portativ ishte varur në qafën e Nasubit. Përveç këtyre gjërave, ati duhej të fitonte gjithçka që nevojitej duke luajtur lotari dhe do të dilte prej andej pasi të kishte fituar çmime në vlerën e 1 milion jenëve ose 10.000 dollarëve. Një përmbledhje redaktuare për vojës së Nasubit do të shfaqet në këtë emision për 8 deri në 10 minuta në javë përgjatë 15 muajve të ardhshëm. Ishte pjesë e një komedie të zezë duke kaluar kohën duke shkruajtur lotari, afërsisht 1400 të tilla në javë, derisa t'ia dilte për të qenë fitues. Çdo episod tregon Nasubin duke u zgjuar, duke treguar kamerës se çfarë ditë është dhe duke plotësuar lotari. Ai shpejt hoqi dorë nga përpjekjet për të fituar çmime në stacionet radiofonike dhe në vend të kësaj, ja kushtoi kohën e tij lotarive me shkrim nëpër revista të ndryshme. Në vazhdim ai fitoi një sër çmimesh, të cilat varionin nga ato të nevojshme për mbijetesë deri tek ato të pavlefshme. Episodi i parë tregon se si ai i përgjigjet derës për një pako, e cila është dërguar në adresën e gabuar. Është një moment tallës i këtij emisioni për dikë që në dukje nuk ka ushqim për dy javët e para. Dhe kjo është sfida torturuese. Nëse nuk fiton ushqim nëpërmjet lotarive, atëherë thjesht ai nuk do të hante asgjë. Pasi më në fund fiton një qese me oriz, e kupton se nuk ka tenxhere për ta gatuar, kështu që eksperimenton duke ngrënë oriz të gjallë. Më pas gjen një mënyrë për të gatuar orizin në sobën me gaz, brenda një kutie me xhel që kishte fituar javën e kaluar. Orizi ishte një çmim që ai e priste prej kohësh.
Por komedia sadiste e shfaqjes vjen kryesisht nga çmimet që fiton Asubi dhe nuk bëjnë absolutisht asgjë për të përmirësuar situatën e tij të dëshpëruar. Siç bëhet e ditur, në një nga episodet e para ai fiton një biçikletë. Një çmim që fillimisht ndihet i emocionuar, por më pas e zhytën depresion. E çfarë vlere mund të ketë një biçikletë kur ai nuk ka rroba dhe shfaqja nuk e lejon të dalas nga shtëpia? Ai provon pedale disa herë me biçikletë dhe më pas e vendos në cep të dhomës së tij, ku do të qëndrojë aty e paprekur. Kjo biciklet do të ndiqte atë, kur zhvendose nga apartamenti në apartament nga stafi e emisionit, me qëllim që fansat e emisionit të mos ta kuptonin se ku jetonte ai. Në një episod të më vonshëm, ai është jashtëzakonisht i emocionuar që fitoi një televizor, çmimin e tij më të mirë deri më tani. Por kur e fut në priz, kupton se apartamenti nuk ka lidhje me antenën dhe çdo kanal në të nuk ka sinjal. Pas shumë muajsh, ai përfundimisht fiton një video VS dhe dy kaseta dhe më pas një PlayStation dhe simulatorin e trenit Densha de Go. A i luan me konsolën e lojës e re për 3 ditë rresht, për para se të kuptoj se po i merë shumë kohë për të plotësuar lotarit, kështu që a i e vendos atë, bashk me çmimet e tjera të padobishme. Për shkak të shokut që pësoj nga eqja e rrobave, një nga qëllimet e para të Nasubit ishte të fitonte disa veshje, në mënyrë që të mos kishte nevoj të bënde debutimin e ti në televizion komplet lakurish. Në episodin e parë, ai aplikoi për të fituar një përparse, por ai nuk e përfitoi dhe në fakt nuk do të fitonte kurrë një veshje serioze. Ai fitoi një palë të brendshme femrash, të cilat ishin shumë të vogla edhe për trupin e tij të dobët, më pas një palë këpucë, të cilat ju përshtaten në mënyrë të përsosur, por nuk i hyn asnjëherë në punë. Më vonë fitoi një palë atlete shumë të vogla Adidas dhe një rip. Kështu që ai thjesht qëndroi lakuriq pa rroba më shumë se një vit. Dhe me një foto patullxhani që bllokonte pjesët intime, kur emisioni shfaqi për teleshikuesit. Gjatë transmetimit të emisionit 24 orë në ditë për shikuesit e internetit, një staf i madh duhet të ishte i përgatitur për të lëvizur mbi ekran patullxhanin censurues ndërsa i ecte. Pasi Nasubit më në fund ju kthyen rrobat e tij në ditën e 335, ai provoi ato, vendosi se ndihej i çuditshëm dhe më pas i hoqi fare. Pra mund t'ju duket e pabesueshme, por ai ishte 335 ditë izoluar dhe me ushqim të pamjaftueshëm. Më keq, s'ka ku të vejë. Ishte po atë ditë e 335 që Nasubi fitoi një qese të vogël me oriz, që e shtyu atë të fitonte 1 milion jen, që i nevojiteshin për të fituar sfidën. Producentët vendosën ta dërgonin në një restoran për të ngrënë dhe për të parë botën e jashtme që i mungonte për gati një vit. Tortura e tij kishte mbaruar, ose të paktën kështu ai mendoi. Produksioni kishte ruajtur një tjetër surprizë. Mëngjesin tjetër, ai u zgjua në një tjetër apartament, por tani në Korenë e Jugut. Më pas i than të fitonte para në lotari për të bler biletën e avionit dhe për të kthyer në Tokyo. Pas i kaluan 4 muaj të tjerë, Nasubi më në fund u kthye në një tjetër shtëpi, ku e vendosën në dhomën e fundit të banesës. Ndërsa ai po fillonte të relaksoi, muret e dhomës u shëmën nga jashtë, duke zbuluar atë para një publiku në transmetim të drejtë për drejtë, i cili filloi duart rokitjet për fitimin e çmimit Price Contest Live. Ai ishte i lumtur dhe tunte një rëndor, ndërsa me tjetër mbante jastëkun mbi organet gjenitale. Si në të gjitha shfaqjet e emisioneve televizive të Tempa Shonen, është e pamundur të thuhet se në këtë lojë po mashtrohet. Kjo shfaqje ka kontroll të plot mbi atë që paraqitet si realitet dhe perceptimi i së vërtetës është jetik për t'u argëtuar me të tilla emisione si ai Nasubit. Disa vite përpara sfidës së Nasubit, ky emision u kritikua pasi thuhet se ata kishin dërguar me avion pjesëmarrësin e lojës nga njëri vend në tjetrin, ndërsa ai duhet të bënte autostop në të gjithë Euroazinë. Këtë temë ata e përdorën përsëri kur një pjesëmarrës tjetër po udhtonte me autostop nëpër Afrikë dhe më pas të shkonte në Norvegji. Shikuesit pyetën: "A fitoi Nasubi vërtet ushqim për qend dhe të brendshme femrash, ndërsa ai ishte tërësisht lakuriq për një vit në një apartament?" Asgjë nuk i ndaloi producentët që t'i dërgonin Nasubit gjërat të cilat nuk i fitoi, ose të pengonte çmimet që ai kishte marrë në të vërtetë, duke ia ndërruar me sende pa vlerë. Megjithatë, është pothuajse e sigurt se Nasubi nuk u favorizua nga ndonjë ndërhyrje e mundshme producentëve. Ai u bë më i dobët, më i zbet, me flokë të gjatë dhe më i çuditshëm ndërsa emisioni transmetohej. Ishte i qartë vazhdimi i izolimit të tij dhe ai nuk bëri asnjë hap jashtë apartamenteve. Nasubi përfundimisht zbuloi se ai mendoi të arratisej disa herë dhe ishte gati ta bënte këtë, veçanërisht nga fundi i emisionit. Më pas në një intervistë ai tha: "Nasubi u zhyt në dëshpërim, por për shkak se ishte lakuriq dhe nuk kishte rroba, ai nuk mundi as të vraponte në polici për ndihmë." Përveç 5 minutave që Nasubi ishte në gjendje të komunikonte me një kurier, 24 orët e tij i kalonte duke shkruajtur lotari në një apartament të vogël.
Imaginoni gëzimin që e pushtonte gjatë atyre pak minutave, kur ai do të ndjente lidhjen e tij të vetme me botën e jashtme, duke folur me kurierin dhe duke kontrolluar etiketat e pakove që ai do të merrte. Pra ishte ky moment kur ai shpërthente nga gëzimi dhe madje fillonte të kërcente për të shprehur lumturinë e tij. Janë këto momente emocionuese kur na jepet një vështrim real në natyrën e vërtetë të njerëzve. Price Contest Live shquhet për tematikën e tij veçanërisht mizore dhe torturuese psikologjike. Në fakt, nëse doni, në YouTube mund të shikoni episodet të shumta të këtij emisioni. Thjesht bëni një kërkim për Nasubi dhe mund ta shikoni vetë. Price Contest Live është një shembull ekstrem i së ardhmes të emisioneve të ngjashme me Big Brother. Aktor amator dhe madje edhe njerëz të thjeshtë do t'i nënshtrohen pothuajse çdo gjëje për t'u bërë të pasur dhe të famshëm. Nasubi pagoi një çmim të pabesueshëm. 15 muaj të vazhdueshëm izolimi, por në fund çfarë fitoi ai? A u bë ai i pasur dhe i famshëm? Përgjigja është në një farë mënyre po. Disa vëllime të Nasubit të këtij emisioni promovohen vazhdimisht. Ato përmbajnë zërin e tij brenda shfaqjes dhe një monolog, të cilat thuhet se janë shitur goxha mirë. Ai ishte i famshëm në nivel kombëtar dhe në kulmin e tij arriti 17 milion shikues, por fama që mori u shuajt shpejt. Ai fitoi role si figurant në disa filma dhe drama televizive në nivel kombëtar dhe ndoshta personazhi më i famshëm ishte Watcherman, që bën fjalë për një bloger që nget një biçikletë dhe që fiton lotarinë. Por në të vërtetë Nasubi mund të quhet i famshëm në vendlindjen e tij në Fukushima, ku ai ka bërë një sër shfaqjesh dhe evenimentesh. Së fundmi, ai u përpoq të ngjiten në malin Everest për të mbledhur ndihmë për të prekurit e katastrofës bërthamore të Fukushimës. Gjithashtu ka një emision të tij, të quajtur Pyetja Nasubit, ku këshillon shikuesit mbi tema të lidhura me rezatimin. Ky emision nuk e bëri atë një person jashtëzakonisht të suksesshëm, por duket se ka ndihmuar për t'i dhënë atij një karrierë të rehatshme aktrimi dhe të jetë një person publik në vendlindjen e tij. Dhe të qëndrojmë tek pyetja që ne i bëjmë vetes. Çfarë do të bëje për të fituar famë dhe para? Dhe sa do tolerosh të tjerë të të përdorin për të arritur kësaj? Dhe si përfundim, a ja vlen e gjitha kjo?